vërtetë që në vazhdimsinë po i flasim, se kemi ministra shqiptar të cilët janë jo përgjegjës, ministra shqiptar të cilët fare se kanë dërtën e arsimit shqip, jashtë asë reklamimit tyre personal. Nuk mund tolerohet një libër i tillë skandaloz i cili ka qenë pjesë e ministrisë drejt udhëhec apo ministri ka qenë shqiptar i BDI-s, do thotë, ishte pa tolerueshme. Libra të tilla ka mjaft, plot po s'ka njës kusht i hulumtoje ato. Konsiderojmë që ne reformat në arsim që tenton të i bëje Ministria Arsimit janë me dëvërtet skandaloze për faktin që tenton që të kemi reformë finlandeze apo europiane, ndërsa mentaliteti vazhdon të jetë pro-ruse dhe kjo është e patolerushme. Është duhet mos urgjente që të ndalen libra t'il dhe të ndalet ofendimi që i bëtë këshu i skajshëm i shqiptarve, duke ditur fare mirë që shqiptarët i vetëm që jemi autokton, për jemi të parët ato të cilët e kemi banuar këtë vend dhe jemi pjesë historisë këti vendit dhe këto libra skandaloze nuk du të jemi pjesë arsimit fillor, as të mesëm, po fare nuk du të figurojnë libra tila. Është duhet mos të bëhet një ndryshim dhe është duhet mos të ketë përgjegjësi. Qoftë përgjegjësi barzëve politikë të qeverisë, qoftë përgjegjësi ministres, qoftë përgjegjësi njerëzve të cilët kanë lejuar që një libër i tillë dalë në përdorim. Si mendoni që këto ofendime do të ndikojnë në shoqëri? Po nuk e bëjmë rastësisht. Ne konsiderojmë që nuk është rastësisht, po është e dyanshëm. Një defokusohet realiteti politik e rreziki i madh që ka aspekti politik këtu, edhe me defokusimin e tyre për fat të keq na ofendojnë neve shqiptarëve, edhe në kurrën tonë bën defokusimi i realitetit politik. Vazhdimisht por rikthehet një qeverisje e cila gjithë poentën e tyre qeveritare për e mbajnë në bikurizin ofendimit shqiptarve. Kështu në kam bërë vëmëroja me BDI-n, kështu për vazhdojnë të abojnë edhe lesë dhe maja me BDI-n, që për fatke gjitha dështimit e tyre politike, po dëshirojnë të mbulojnë bikurizin e ofendimit shqiptar që është pa tolerueshme dhe ne si koalicion nuk do e lejojmë këtë në asnjë rast. E dim që Ministrinë e Arsimit me vite kanë udhëhequr kuadrët të BDI-s. Pse mendoni që këto ministra nuk e kanë tërhequr tekstet ofenduese ndaj shqiptarëve? Sepse s'kan pas aftësi fare që të merren me arsim. Janë marrë me çështje PR-i, me çështje politike jashtë institucionale, por fare nuk janë marrë me arsim. Po të kishin pas pak dinjitet, kanë komisione përkatëse cilët e kanë detyrë që të hulumtojnë librat, çdo libër veç e veç, po socialistët të cilët kanë bënë edhe me interesat shqiptar, ato i kanë neglizhuar këto dhe pastaj vetëm mundon të merren me pasojë. Kjo është dëshmi e asaj që kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi qeverisur nga njerëz të papërgjegjshëm, pandërgjegjshëm dhe më së paku me njerëz që kanë interes kombëtar.